Eu sei, para que tu visitas casida lhe da caia, puxou fela para da caia, que está bem o posita da tiel. A do tarriche, me que tu positarizam, também está mundo, ou se é de enxofre se é mundo, te... Adopsoj Zotin Kurti. Adopsoj Zotin Kurti, ose të prezentoj para opinionit publik se qëfar përbën e qëfar s'përbën kjo qeveri, nuk jam i sigur të unë, jam shprej edhe më parë, do të kisha pas dëshirë të ashtë një opozite cila është shumë konkrete, cila është shumë dinamike, është shumë me agjall, edhe cila nuk pret që Albin Kurti do të rëzohet vetë, ose do të rëzoj vetë vetën, por do të, edhe cila nuk ka kujdes shumë sa do të rëzohet qeveria sot apo nesër. Por ne është mirë që çdo qeveri ta bëj mandatin deri në fund, në qoftë se punon mirë dhe në qoftë se është në interes të qytetarëve. Mirë, po çdo qeveri do, çdo opozitë do të synojë që të rëzohet qeveri. Që të rëzohet qeveri.